Jam studio me Zotin Fatjon Softa, është ekspert sigurie, mirë se erdhe, kënaqësi që të kam në studio. Faleminderit, kënaqësi gjithashtu. Një bisedë që do ta dalim në dy tema ditën e sotme. Dua diçka për Teamsin, të kemi një sqarim dhe më pas do trajtojmë ndoshta më gjerësisht çështjen e shkodrës, por dalemi tek Teamsi. Dëgjoj debatin politik, dua të shmangem nga debati politik dhe dua të di si ekspert sigurie që jeni dhe njohës natyrisht i sistemeve të IT-së. Do doja përgjigje për tre momente për Teamsin, sepse pretendohet që është fshirë emri i vllajt të kryeministrit nga një dalje që ka bërë jashtë vendit me një makinë dhe është një histori tjetër. Akuzohet dikush për marje të dhënash, ndryshim të dhënash, modifikim të dhënash. Dhe unë dua të di në këto tre momente shumë të rëndësishme për Teamsin, sa e lehtë apo e vështirë është të hyet në sistem dhe më pas të lihet gjurm. Pra, le ta nisim me radhë. Në momentin që hyet në sistem, ka gjurm dhe cili admin, apo cili njeri, apo cili sistem e vrojton këtë moment, këtë hap të parë? Tani, së pari duhet të shpjegojmë kush ka drejtë hyrë në Teams. Sigurisht kontrollin për në Teams ose ndërhyrje në Teams e kanë disa institucione, përfshirë prokurorinë, policia, pra këto institucione të cilët kontrollojnë në mënyrë të pavarur, po themi, të gjitha rastet e hyrje daljes së personave të cilët i kanë në hetim. Policia patjetër që ka një nivel të caktuar personash të cilët janë pajisur me një certifikat sigurie, jo kushdo mund të hyjë, dhe duhet të ketë kohën për cilën duhet të hyjë dhe motivin. Pra nuk mund të hyjë kushdo që është kurioz apo mund ta përdorë për nevoja, po duhet të ketë një motiv edhe një autorizim për të hyrë në këtë sistem. Sigurisht sistemet lejnë gjurëm, koha e hyrjes, koha e daljes të personit cili ka hyrë në sistem. Dhe kjo lindi pikërisht për atë që tham që si një drejtor IT-e në ministri hyri me autorizim, pa autorizim, hyri me emrin e dikujt apo me kartën e dikujt, dhe këtu pastaj nisi ajo që tham, fillimi i një hetimi nga një komision që kërkon të zbardhë sa raste ka, në cilët raste janë të modifikueshme apo jo, dhe nëse këto gjurëm ku lien dhe kush mundi kontrollojë. Dhe kjo do të pjesë e grupit hetimor, e cili ka nisur këtë, edhe pse me debate, sigurisht do ketë një konkluzion dhe do ketë një hetim. Edhe pse brenda saj ka shumë element të cilët përbëjnë një sekret dhe janë element që jo kushdo, pavarësisht se mund të jesh deputet, mund ta ketë këtë lloj kontrolli. Pra lihet gjurmë. Tani vim tek cili edhe si lihen gjurmët. Sigurisht që ky sistem ka një server, vetëm varet ku ndodhet serveri dhe kush e ka në ruajtje këtë. Pra nuk është momenti kur ti hyn, nuk hyn në server, hyn në sistem. Dhe momenti që hyn në sistem ke gjurmët e një serveri. Serveri ka një vend qendror ku ruhet. Dhe të gjitha dënat e ndërhyreve, kudo që të jenë, apo të kontrolit të tyre, janë në të gjithë teritorin shqiptar, kryesisht pikat kufitare, që janë pikat e kontrolit e hyrë daljes në rrugën detare, pra thejemi porti, pikat kufitare dhe aeroporti, pikat e hyrë daljes në sistemin asajt. Dhe përveç këti sistemi, ka dhe disa sisteme të tjera, pra nuk mund të shqetsohemi vetëm për Teamsin, po duhet të shqetsohemi për disa sisteme, të cilët duam apo s'duam kanë kontrollin. Pra Teamsi është sistemi hyrëdaljes ku janë në gjurmët e personave, siç janë ID-ja, nganjëherë janë në gjurmët biometrike. E kuptoj. Shenjat dhe shenjat e gishtave të tjerë, sot është shtuar dhe ai sistem që ne shikojmë në aeroport për kontrollin biometrik të apo kontrollin elektronik të pasaportave, ku është e-gate, ku ne kemi jo vetëm kontrollin e biletave, por edhe kontrollin e fytyrës dhe rinjojen e fytyrës në këtë